Mendime që merren në letër, por që nuk zbatohen në teren. Në Durrës, numri I objekteve arsimore për para vitit të ri mësimor, që mund të hapin dyert për nxënësit, mbetet I ulët. Shkollat e mesme të përgjithshme në qytet, dy kryesoret, Nejm Frashëri dhe Gjergj Kastrioti, vazhdojnë të mbeten pengi institucioneve që nuk kanë gjetur dakordsinë nëse këtë godina duhet apo jo të shemben. Aktualisht, në oborrin e shkollës së mesme të përgjithshme Nejm Frashëri, që nga koha kur nuk frekuentohet më nga nxënësit, pensionistët kalojnë kohën e lirë çdo ditë. Një hapësirë ku ata janë të sigurt se ky objekt nuk duhet të shembet, pasi nuk ka pësuar dëme nga tërmeti I 26 nëntorit 2019. Ka ndonjë gjë tjetër që mund të ketë dalë ndonjë lopat me durinë? Ne për përshtë. Po atje ku kalojmë ne kemë nga 20 pallate pa prish. Ja e hapja 100 metra më në krah të madhe kë. Një vend I papërshtatshëm, pasi të moshuari duhet të kenë hapësira të dedikuara për ta, ndërsa kjo është një shkollë, shprehet njëri prej tyre. Nuk është për plejtë, duhet këtë vend për plejtë, se këtu është shkolla. Të shi fëmijë, qa do mësojnë dominotë, që lozin plejtë, apo shkollë të tërë. E shkolla e mesme këtu. Ky objekt arsimor nuk është I vetmi në Durrës në këto kushte, ndërsa as autoriteti vendor nuk mund të përcaktojë afate se kur do të zgjidhet ngërçi I krijuar, megjithëse viti I ri mësimor pritet të nisë në datën 27 shtator. Nxënësit e shkollës së mesme Nejm Frashëri duket se protestin do të zhvillojnë në një tjetër ambient, me turne, pasi godina e vlerësuar si e pariparueshme si pasojë dëmeve të tërmetit duhet të shëmbet. Pa haruar denoncimet e her pas hershme të banorëve të zonës mbi ndërtimet që mund të nisin në këtë sipërfaqe në vend të objektit arsimor që është aktualisht.